Unë kam pasur përplasje dhe diskutime në përpanelët dhe ndryshme njerët që cilë të thoshen për punë e madhe u akuzohet për vjede e votash letë lihej në gjëndje të lirë, të ndiqej në gjëndje të lirë. Nuk mund të ndiqej në gjëndje të lirë për një arsye, për dy, më fani, për dy arsye. Arsyeja kryesore është që ishim në një proces votimi, pra është arestuar dy dit për para votimit dhe beleri mund të ndryshon të rezultatin. Ne dhe ende nuk jemi të bindur që ato 17 vota, më, më sivër, nuk vinë si rezultat i një, një manipulimi akoma më të madhë që ka bërë beleri gjatë këtyre ditve. sepse nuk është një proces i cili ndodhë për një dit, ndodhë për dit e dit të, të tëra, për muaj të tërë, për javë të tëra. Kështu që ndoshta nëse do ishte kapur, më përpare, nuk do kishim edhe këtë rezultate, kjo që gjitha tyre e, buzholve, të cilët me ndojnë që, e më beleri mund të ishte ndjeku në gjindit lirë fundja, qa bëri, po blinte e vota, këtu të gjithë e bëjmë këtë punë, është pikrisht, e, një ndër arsyët që krimi mos thëlloj, ndoshta në nëse beleri do ishte kapur për para vjetë ditësh, sot do kishim një rezultat tjetër në tavolinë. Uh, vim pastaj uh, në një arsye tjetër, e cila e ka shtyrë gjykatën që të mbaj në gjëndi arresti. Fred Beleri është dënuar në vitin 2003 për nëzitje të uretje së të uh, njëga. është dënuar me tre vjetë burg, uh, të cilat uh, nuk i ka shlyar. Për kundra zi i sharatisur, uh, kanë dhejtur vjetë vjetë i ashtetit, deri sa krimi është parashtruar, parashkruar, më falni, dhe është rikthyër në Shqipëri, mbasi nuk mund të dënoj, sëse djetë që gjithë do loj krimi, ka një afat parashkrimi, që quëtë sigur nuk, nuk e dënuar. Pra, në këtë rras, kemi të bëjmë me një person recidiv, me një person përsëritës, ku shqept e garanci që Fred Belleri një moment të caktuar nuk përgjigjej për këtë krim dhe janë bathë, i këte në Greqia askush. Sa thonë që, more, ta linim në arrest shtëpije, që anë ndodhë dhe? Mund të ndodhë ajo që Beleri manipulon të provat, dhe akoma më i rëndë betë këtë shimë duke parë që personi i cili e ka akuzuar për Beleri votash, Belerin është i besimit musliman, pra i bje që është i vajtur në, në himarë. Këta kanë pasur, janë nga ta fatkej që punojnë me ditë punet e vëndalit. Ky është e peshkatarë për para disa muesh janë bytur vlaj dhe gruaj e vlaj të tia, kanë dalë në detë pa e njohur, mirë kohën motin, ka filluar i keqë, furtuna dhe varka tyre është përmbysur dhe këta janë në bytur. Pra kemi të bëjmë me një personi që li është si mund të duhet Ma dhe po të shofësh, vëla i këti, ja ka filluar të ndryshoj fjallë, dhe thotë, jo po ne belerin e kejmë mikë, ne mik. Neve nuk uh, kishim, uh, nuk kishtë e pëse ndodhë dhe kjo, nuk, uh, nuk kanë ndodhur, ku shë di qa i kanë thënë vëlajt. Ja me sigur që në një ambient toksik si i mara, ku ka një përqëndrim të, uh, të elementit filo grek, uh, që e quan vetën grek, kjo familje ndodhët në në presion dhe është një familje pakra,